Rikthehemi në studio bashkë me vajzën. Një gru gra. Një gru gra, një test në këtë tavolinë, sepse kur u prezantove si ftuar, unë thash jo, Orin sot e kemi bashkëprezantuese. Kështu që ti komentojmë lirshëm. Të bashkëprezantuesen me ne. E qy punë. Jo, atëherë nëse e quan jam si më rehat. Nëse e quan punë atëherë në bashkëprezantim, po me qenë se ju jeni 4, mendoj që gjithsesi duhet një unë do ta shijoj më shumë sa do bashkë prezantoj. Ato po se thuaj ti. Shif njerë në sy. Një tjetër forme. Nuk kam lentet sot edhe sa do të mundohem duhet afrohem që të të shoh. Do bëjmë një intervistë ndryshe në një formë margëtuese, tip loje. Dgjoj, ne moderatorët gjithmonë kur para se të bëjmë intervista, kështu i themi gjithë ftuarve, intervistat janë ndryshe. E po shikoj kjo është ndryshe me vërtet. Sepse kemi të titulluar Ori për të qarë. Sa të buka me pasin e gjithë foto. Fol modeshe. Ori për të qarë. Kjo do jetë intervista. Dgjoj, a mund të them që unë s'qaj? Ka shumë vite pa qarë. Kur ka qenë era fërë të qarë? Si ka mundësi? Ke bllokuar kanalet e lotit? Kështu që rrim këtu, si fillim. Okej, në fakt në monitor do shfaqen disa foto të ndryshme dhe ti do i komentosh janë për të qeshur apo për të qarë në bazë të ndodhive dhe ngjarjeve të fundit që kanë. Okej, dhe me qenë se jemi co-hosting dhe me qenë se unë jam bashkë prezantuese me ju, mund të jepni dhe ju komentet e juaja. Patjetër, të gjitha bashkë. Doni Okej, nuk e na pyetur. Është shumë e bukur kjo ideja që keni gjetur. Faleminderit shumë. Është meritë e Sajmirit. Bravo Sajmir Mozart. Autori, mua që e përshëndesim. Fillojmë për të qeshur apo për të qarë? Hajde. Okej. Është djali i Supermanit. Komikun e Supermanit, po. Dhe ky është djali i tij i cili është biseksual. E ka parë lajmin që në momentin e parë që doli në CNN fakte edhe mbeta pak kur e pash, me thënë të drejtën, unë jam pak konservatore, nuk dukem, jam një tip që më pëlqen adrenalina, më pëlqen aventurat, më pëlqen gjërat e reja, jam gjithmonë pro për që në më ndje hapur, gjithë duhet të kenë drejtën edhe që jo jetën e tyre, po unë të doja shumë që sidomos Supermanin për shkakun që e kam parë në të gjitha versionet e veta, qoftë serial si film vizatimor, qoftë serial si film, me Jane-in që e kemi dashuruar edhe adhuruar në një farë mënyra të gazetaren që ishte që shih ambitorët e historisë. Unë të doja që mos t'i prekim. Nuk ka nevoj që... Pra le t'ishte një serial i ri që t'ishin një serial i ri dhe mendoj që në këtë moment, sot në debatin, diskutimin që bëhet gjithë botën për të drejtajt LGBTI, më duket si kur gjëja po dhunohet në një farë mënyre. Edhe po shtyhet dhe po imponohet në mënyrë agresive dhe unë jam gjithmonë kundra kësaj. Do me thënë, kur bëhet agresive, më duket si kur vetë diskriminohemi më pas edhe veçohemi që s'ka pse ta bëjmë këtë gjë. Vetë, a kemi që i përkasin këti komuniteti, si mendojnë? Plot. Si mendojnë ata për këto fushatat që po bëhen? Dgjoj, ata sigurisht që do jenë dakord. S'është thënë, nuk është thënë, ata janë të ndarë. Absolutisht. Ata flasin për miqtë e Orit në këtë rast. Unë kam vërdall, patjetër që ndihen mirë se në fund të ditës ata janë pjesa e dhunuar në një farë mënyrë. Kështu që nuk mendoj që atyre i bën edhe aq shumë problem nëse e shohin të tepërt ose jo. Mendoj që këtë masën pjesa tjetër mund ta përjetojë dhe ta ndjejë të paktën ashtu siç më ka ndodhur mua, që sigurisht që s'm vjen mirë që shoh filma dhe seriale, edhe dokumentare, edhe show që bëhen në televizion, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende tjera të botës, që duan t'i promovojnë gjërat me dhunë edhe harrojnë që nga ndonjëherë ajo që gjithë kemi nevojë është të çojmë vlera. Edhe këto vlera t'i ndjejmë kudo. Pastaj zgjedhja është individuale. Edhe unë jam shumë dakord që nuk duhet të bëhen imponuese dhe të jenë in your face. Gjithsesi decizojmë që një çift puthet edhe bën skena ndoshta disi më intime në vende publike. Është e njëjta gjë. Mua bezdis qoftë burr gru, qoftë gru, qoftë burr, nuk e dua dhe nuk e përqafoj. Këtë po them unë. Nëse ti do të ma imponosh të drejtën tënde duke ma bërtitur në fytyrë,
Unë mendoj që sidomos në ditët e sotme, ku mundësit dhe instrumentat janë të pafund, mund të ketë mënyra shumë më të mira, duke nisur nga protestat të i gjithë shka tjetër. Po mendoja dhe unë që kjo propagandë kaq agresive që po të bëhet, është duke e trajtuar dhe duke e veçuar si një komunitet më vete dhe duke distancuar nga pjesa e tjetër njerëzve. Dhe kjo, distancimi dhe formimi një komunitetit veçantë, lë hapësira më të mëdha për diskriminim do thoja unë, dhe kjo është ajo që është pak e gabuar. Pra, për këtë gjë, Ori, për lojën po thua Ori për të qarë. Qesha po qanë. Jo, unë për të them do isha kështu, po me lot. Për të qarë, okej. Kalëm të tjetra. Squid Game, seriali famshëm që ka thënë të gjitha rekordet. E pasha 2 ditë. Po, ai shpejt Unë e kam parë, po. Dhe mbarova për 2 ditë. Se mbarove ti? Po, shpallur zyrtarisht si seriali më i ndjekur në historinë e Netflixit. Edhe unë e kam parë brenda ditës të gjithë. Unë kam parë dhe një shpërthim të madh në rrjetet sociale, të asaj kukullës që vret, të kopimit të lorave dhe madje shumë artikuj në mediat më të mëdha në botë që fëmijët në fakt në shkolla kanë nisur që të imitojnë edhe të bëjnë këto lorat. Po pra shumë Edhe kjo është ajo të qenurit agresiv dhe ndikimi që ne njerëzit dhe medias nuk mund ta harrojmë se sa ndikuese është media në jetën e atyre që na ndjekin. Dhe duhet patur një kujdes të modeli që gjithë japim për sa kohë kemi zgjedhur që ta bëjmë këtë punë. Kështu që ti po qesh apo po unë qanë? për Squid Games qaj dhe qaj dhe për faktin që në fund ai serial rënoi ëndrrën dhe pritshmërinë time të çdo filmi amerikan që duaj se s'bën të mbyllej me një arsye, qoftë edhe për të ligën, domethënë flash mënyra të pashpjeguara. Ajo u mbyll me një arsye për të ligë. Në mënyrën më të keqe të mundshme, duke thënë që këta njerëzit e pasur që kishin në dorë ndryshonin fatet e gjithë atyre njerëzve, nëse do kishin zgjedhur një lojë tjetër që nuk i vriste. Thjesht e bën për argëtim dhe deri në fund derisa ai krijuesi dha shpirt, i shpjegoj atij dhe e donte ta takonte, unë po shpresoja që të zbuloja një të fshet, që do derivonte, ishte thjesht. Ishte kaq e thjeshtë. Unë kam lexuar në fakt një artikull shumë interesant që bënte edhe zbërthimin social të gjithë ngjarjeve dhe shkonte përtej skenave makabre që janë aty. Koreanët shuan dhe pikërisht. Ishte shumë e bukur gjithë analiza që ishte bërë se si në fakt ajo është një dhe shpjegonte dhe suksesin e jashtëzakonshëm të serialit, sepse në fakt ajo është filozofia njerëzore. Kjo nga dëshira për të mbijetuar kur ti nuk ke më asgjë për të humbur dhe këtë mbijetesë për fat të keq prap ta stimulon paraja, pra të bëhesh i pasur brenda ditës, pavarësisht se ti dehumanizohesh, por kjo ideja e të marrit të gjitha dhe për të herësh, njerëz që nuk kanë më asgjë për të humbur, pra, vërtetë të gërret paras, por nuk është paraja është qëllimi kryesor pse ata kthehen, sepse kur morën vesh çmimin, ata vendosën votën. Jashtë, pikërisht pasiviteti një jetë e boshë që ti kthehesh dhe thua se ti merr dhe emocione, ti shkon edhe për adrenalinën e emocionit, jo vetëm për para. Ka një kontradiksion vetëm para. Se jetën boshë e kishin ata cilët kishin para, dhe këta që shpikën këtë lojë se e kishin gjithë parat e votës dhe ishin super boshë dhe sa gëtoshin nga e gjithë serialit është pikërisht ajo që i thot krijuesi, si ai që ka shumë dhe ai që nuk ka asgjë, në thelb janë të dy të vdekur një lloj. Pse? Se nuk marrin më emocion nga gjërat e vogla të përditshme, që mund të marrë dikush që arrin të bëj balancin perfekt. Ne që jemi në mes. E mes në art. Kalojmë tek fotoja tjetër. Kemi foto tjetër? Kaluam në Facebook tani. Ashtu, ë? Ori do vishë nga bërë shumë bujë, në fakt. Shumë bujë. Pse po Kiara Ferrani, që unë adhuroj. E kam shumë shef këtë. Po pse? Unë kam jam 7 vjetë që e ndjek Kiarën, që ku fillojmë atë gjën me sallat. Blond sallat, me blogun e parë. Edhe e ndiqja pikërisht se Kiara ishte shumë tipike dhe atipike në të njëjtën kohë në mënyrën se si e promovonte të bukurën, fashionin edhe italianizmin e saj. Absolutisht. Unë e dashuroj se ata realisht din të jenë edhe moderne dhe elegante dhe me mas, edhe janë shumë të këndshëm. Edhe çdo herë që shkoj në Itali kam gjithmonë këtë ndjesinë që e shoh të bukurën që nuk bërtet, e shoh të bukurën që është e sofistikuar, e kujdesur, e pastër. Domethënë ajo e bukur që ti nuk gopesh duke e parë, edhe unë jam gjithmonë pro asaj.
Shiko, tani ka dhe një gjë që mos ta nxjerrim jashtë kontekstit. Ajo atë ka bërë te Fashion Në Fashion Week, në Fashion Week. Javën e modës. Dhe unë jam shumë e qartë që Kiara është këshilluar me gjithë ata njerëzit që kanë nga pas edhe ajo është e qëllimt, nuk është e pa qëllim. Ajo ka dashur ta, por është edhe ajo që thamë, ne bëjmë dhe prezantojmë pikërisht këtë si një person shumë elitar, pra dhe një person që ndihjet ka. Mos haro se në profilin e saj, unë para disa kohësh pash dhe këtë foton që thoshte nuk jam vetëm mami seksi, që ishte me ato që nuk është kjo foto. Dhe bën vetëm kjo. Nuk jam vetëm mami, por jam edhe një vajzë seksi. Okej, që unë jam për grua seksi, po pa vënë emrin mami, kështu do të mendoja unë, është koha kur mund të jesh gruaja seksi, por jo ti bashkosh këto dy emra. Domethënë prandaj unë e gjykoj. Unë nuk di ku ndahen këto dy emra. Për sa ko je një grua, mund të jesh dhe seksi nga mëngjesit në darkë me 7 fëmijë ose pa fëmijë. Por e pra në këtë lloj bërtitje që ti del dhe bën një foto seksi. Me lanxheri? Po, dhe thua, unë jam një grua seksi. Jo me doj mos në atë foto, unë duhet përmend fjalën mame. Po ti je, unë nuk është se momenti që vesh lanxherin, s'jam mama. Pse ke nevoj pikërisht në një foto që ti ta thuash. Sepse kjo është diçka që diskutojnë. Sulmi më i madh është kur ajo vesh. Sulmi më i madh. Ajo e ka punë, mos ta harrojmë që e ka punë. Pikërisht ka punë. Po jo, gjitha fotot janë punë. Ka kjo që po them. Por Kiara s'duket vulgare, me thënë drejtë. Nuk duket përveç kësaj. Duket se është pikërisht kjo gjëja që po flokët e ka për njeriu që është elegant, edhe lakurisht të dali prap nuk duket vulgar, ndërkohë dikush tjetër mund të jetë i mbuluar deri në grydë prap. Jo, vulgaritetin ti mund ta bësh edhe e mbuluar, ti e bën me mënyrën e gestave, ti e bën me do kthesha çik tuaj. Ai vulgariteti i mbuluar është ai është më i rrezikshëm. Do kthesha tek të qenit mami dhe të qenit seksi. Për shembull, unë i kam kaluar këto dy etapa përpara publikut. Para se të isha mami, nëse visha një minifund ose një dekolte më të thellë, okej, mund të bëj ndonjë koment nga ata që se pëlqenin. Nëse e vesh tani diçka më të guxuar, sulmi i parë dhe po të vëshëroj dhe të gjitha se nuk e ka bërë Kastile, nuk e ka bërë kot Kiara dhe atë postimin me lanxheri. Sulmi i parë që i bëhet Kiarës apo personazheve të tjerë që ti je mam, ti je nën dhe nuk mund të vishesh kështu. E njëjta gjë Masa, ata që sulen në Instagram më fal, Masa e ka, nuk e pranon kollaj. E pra pikërisht ndryshimin dhe dalin nga korniza. Do me thënë nëse deri më sot mami ka qenë e kornizuar brenda një sjellje caktuar dhe pamje caktuar. Dhe një veshje caktuar. Që ta nxjerrim nga kjo kërkon. Për mua nuk ma kupton ideja. Mami vesh diçka që mua më duket që nuk do ta vesh si është mami im. Jo, nuk është çështja mami, unë kam përdorjen. Nuk më bezdis kur e shoh te femrat e tjera, po ka raste në një veshje sepse s'janë mami im. Po kur vjen puna me kom. Interesante. Po ma, seriozisht e ke? Unë e kisha në tjetër sens. Mami im s'ka guxuar kur deri këtë pikë sa që unë ta dija. Nuk është se është në një, ku e di unë. Jo, ne jemi tjetër brezi. Jo, është tjetër gjë, është gjithmonë sensi i masës që pa tjetër lidhet edhe me moshën. Lidhet me moshën, pra ti nuk mund të vishesh si 18 vjeçe, 40 vjeçe dhe të mendosh që dukesh 30 vjeç apo 25 vjeç. Po ka 40 vjeçari që duken më mirë se 80 vjeçari. Bravo, pra kjo është sepse kanë sensin, por ti nuk mund veshesh me gërsheta apo me po varet pra, sepse ti ke Jennifer Lopez që të jetë gjithë gjën në plera, domethënë. Totalisht, po ke stilin, po ka stilin pra dhe ka masën, ka përdorur stilin dhe masën pa vulgaritet dhe pa teprime, pa kapërcime moshe. Po si pa teprime ajo del nudo del. Nudo që nuk ka fare rëndësi. Po mund të flasim dhe për nuk ka më vulgaritet. Unë jam kundra veshjes se exagerimi është për mua. Unë e kam në syrin tim, do me thënë nuk e konsideroj si bukur, do me thënë sigurisht që më pëlqen në format ndryshme të artit, po Kiara me thënë të drejtën atë e ka punë dhe absolutisht ajo ka dashur të komunikojë ashtu siç edhe Fat na thot. Sepse unë është kundër kësaj gjës, por e shpjegon. Do me thënë unë nuk do t'i bëja një like me qef Kiarës të ajo foto, ja do isha Okej, kalojmë tek tjetra? Pritë se pas ka shumë njerëz. Zoti Berisha. Sali Berisha me turin e tij Foltoria. Po, ka nisur një lëvizje të re
Pas përjashtimit nga grupi parlamentar IPD. Si ishte për ty, Ori, kë moment? Se unë kam i kisha të mjatë që ka qenë me vërtemi. Do më thënë e kanë përjetuar se janë të lidhura shpirtërisht. Se janë nga të që kishin qarë njerë kur iku herën e parë, apo ishte të reja? Jo, edhe ato, të njëjtat, po. Sepse e lidhin dashurin e tyre ndaj Partisë Demokratike, pikërisht me liderin shpirtëror të partisë, me Sali Berishën. Shumë dakord, pa tjetër dhe nuk ka kontestim për këtë gjë. Por e ardhmja është ardhmja dhe ardhmja kërkon që është për para. Kaq. Mendoj unë. Kjo është komente. Po. Vërtet? Oke, rregull. Ju të tjerat keni ndonjë ndjesim? Jo, me si ju duket politikane më dhe një koment i fik. Që ai të iki nga, do të thënë, të përjashtohet nga partia që ka ngritur vetë. Kapet kaq fort pas asaj des që duhet jetë gjithmonë aty dhe duke si është kjo puna, kjo është si kur ke munguar. Ty s'të duket normali që të iki. Si ke munguar gjysmën e semestrit e ora historisë dhe pastaj thua zyshës, pse s'm futi më në provim ose në klasë. Nuk të fut pra se ke munguar gjysmën e kohës. Ashtu, po, jam shumë dakord. Unë jam dakord. Vërtet? Po. Çdo gjë ka kohën e vet, çdo gjë është me kohë. Dhe unë mendoj që sidomos unë që jam brez i ri, nuk mundet mos të dua kohë për të rind. Nëse kthehemi prapë pas dhe e gjejmë frymëzimin të shkuara duhet të gjejmë mësime. Po mirë, po pse Basha është mësime, frymëzimin do ta gjejmë te ardhmja, do ta shohim përpara. Po një sekond, se kjo është tjetër nuk mendon që Basha është fryma e re, diskutimi gra dhe goca. Nuk është a ky, a ky. Diskutimi është për këtë çështje dhe pyetjen që ju bët, që për mua nuk sjell asgjë të mirë, përkundrazi. Mund të ishin bërë gjërat shumë më mirë edhe pas një kosto për demokratët, që nuk e kanë fare pse ta kenë këtë kosto sot. Për mendimin tim. Okej. Mirë, kalojmë dhe tek një foto tjetër. Tani kalojmë te tjetri. Jemi akoma në foto tjetër. Është kryeministri i vendit ton, Edi Rama ka TikTok. Unë për këtë kisha që do shkrihesh tash, do të kaluam të foton të zotit Rama, më dolën me televizion. A më theni të faktë ajo Berishës? Po le të qeshim. Çaj me këtë? Nuk di. Çfarë të presim më? Kemi një kryeministër trendi që ndjek trendet e fundit. Kjo është te e para ishit serioze të thella e ardhmja, vizioni. Këtu ja kemi trendi. Mua më vjen për të qeshur trendi, së shfare trendi për mua. Më thënë, unë akoma se kam hapur një profil TikTok-u, se them se më del koha. Unë po them që jam konservatore dhe duaj që ca gjëra që përcjellin vlerat mos mi prekësh edhe trina aty. Tani të pranoj që kryeministri që vetë ka zgjedhur se ja kërkoi njëri, Deshi, dhe është kryeministri në mandatin e tretë, që duhet merret absolutisht me hallet e këtij vendi që janë aq shumë sa s'ka ku të shkojë, sidomos sot. Të ndikuara si pas atyre që veda i thot nga gjithë globi edhe ndryshimet që të gjithë po i pësojnë, e shi hap TikTok. TikTok s'kam hapur unë akoma, që në një farë mënyrë e kam për detyrim. Moj na duhet për punën. Kryeministrin e vendit nuk dua ta shoh në TikTok, me thënë të drejtë, dhe më mjafton madje që kryeministri i vendit, ashtu si në gjithë vendet e botës, edhe çuditërisht, ata të gjithë që kanë budallenje dhe vetëm ky Joni do lizgjuar. Ja ta shoh. Me thënë, ata kanë nga një komunikim zyrtar, një kanal komunikimi, edhe dalin aq rrallë atëherë kur duhet thonë një gjë. Edhe Obama që është pak më Twitter ka qenë inovatori absolut i mënyrës së komunikimit. E tani ju lutem mos ta hiqni gjithë qefin për të parë kryeministrin duke bërë një nga këto kërcimet virale, ku diun se politike, në momentin kam se thash se kishte nxjerr me vërtetë dhe të morë. Jo, nëse është kështu, atëherë kryeministri të marrë të gjithë deputetët, shkojnë në parlament, të bëjnë një video për TikTok-un e Jeruzalema. Është ajo kënga. Ta postojnë edhe t'ikin shpi. Mbase suksesi dhe të madhe, do ka Digjo, nëse Rama do ishte për shembull grua, ose nëse një deputete grua, do ta bënte këtë gjë. Do guxonte të bënte nga këto TikTokrat edhe do ta kishin masakruar. Do ta kishin masakruar për gjune flove, për fustanin, për pijamat, për këndin, për shpin. Tani me kryeministrin duhet me qenë sikur hajt ta mbyllim. Jo, unë vetëm atë se mbyllim sy. Edhe nëse nesër do jetë
nga Partia Demokratike. Një së rezultat Po. Okej, Semi, debati Semi dhe Ilirit, në një moment kur është nxehur situata, Semi ka treguar gishtin e mesit Ilirit. Ç'mendim ke Ori për të gjeste kaq të pahishme? Përsa kam ndjekur unë, do me thënë, po tregoj konfliktin tim të interesit tani në këtë E ke ndjekur në çik? Përsa kam ndjekur unë Bigun, patjetër që kam ndjekur se me zore pritëm, kështu ishim gjithë shumë kurios për ta parë edhe personazhet kush do ishin, si do si ishin, çfarë do ndodhte. Por më tepër që kam patur goxha ngjarje dhe zhvillime, do me thënë ka qenë më të lirshëm se sa unë i kisha menduar. Jam, deri tani të paktën jam disi fan se Ilirit për mënyrën se si ai ka gjetur hapësirën dhe ka krijuar një territor të vetin që po e administron shumë mirë. Kështu që edhe sikur ai, se nuk e di çfarë i ka thënë për shumë konkretisht, se si ka qenë gjithë rrethana për të mos e gjykuar njërin palë, domethënë në mënyrë të padrejtë. Unë nuk do isha gjithsesi dakord, edhe pse unë jam gjak të nxehtë vet, me thënë drejtën, edhe jam gafore me mashën dhe takrep, kupton nga gafore. Dhe nuk është se nuk ka momente kur nuk dua të them të fundit. Nuk është se nuk ka momente kur nuk fantazoj si te ai filmi me Xhelon dhe Vjerën që ajo merr kokën ja përplas të torta. I kam këto momentet, por nuk i bëj. Nuk del asnjë nga vetja, nuk shoh maturia që do se do ishe zën. Po t'ishe në Big Brother. Patjetër që un kam sharë, kam dalë nga vetja. Po unë ndjem aq keq kur më ndodh kjo gjëja. Sa që mendoj që më mirë ta administroj se sa të ndjem keq vetë, se gjë nuk do zgjidh. Ja se shava. Përveç se ashtu si në rastin e Semit, për shembull, ai Jess që absolutisht nuk kam se si ta duar trokas në asnjë rast. Dhe ta justifikosh, kam si ta justifikosh. Jo vetëm Semi, edhe kur e përdori njerëz të tjerë me më shumë pushtet siç ka ndodhur në Shqipëri edhe është bërë kështu si modë dhe trend. Hajde bëhemi të pa edukuar se dukemi bukur, jo dukesh kaq bukur kur je edukuar, se s'ka ku të shkoj. Dhe unë realisht punoj shumë me veten që unë mos ta kaloj nervin tim. Edhe kjo më ka bërë që sot ta gjej veten me shumë miq shoh, nga çdo vend pune ku kam qenë. Momentet kur kam dashur të therem, nuk është se kanë munguar, po e ritheksoj. Po jam munduar të tërhiqem që mos të shkoj unë duke njohur veten në një gjatë nxehtësi që e di që do më çonte për te një gjykimi të drejtë, cilës do të ketë qenë situata. Po fjalët e pista i përdor. Nga ndonjëherë. Se ngelëm kështu do me thënë. Me kjo mendon të gjitha kaq të përmbajtur. Unë jam sportive tani. Ori, po nëse do isha mos e bëni. Nëse do isha aty brenda për 3 muaj, mendoj që do kisha arritur që ta mbaje vetën, do dilte ndonjëherë. Me këtë do zgjesh, rëgjuan gjak, do më kishte rëgjuar. Gjak. Që të mbante pra, po të duash e mban veten. Po për zotin. Po shiko pra, varet se është trusni sociale edhe maturisë dhe ti e mendon që je atje me shumë si pra, nuk je vetëm me... E mendon 10 orë të para, po nuk besoj që je koshjente. Shiko, këto janë gjeste, unë të gjithve na ndodh që të bëjmë si papagaj, do me thënë dëgjojmë një këngë edhe ajo kënga na mbetet për shumë gjithë ditën. Qëndrojmë me një person që e ka disi fjalorin më shumë gjyrësh se normalja, edhe na mbeten edhe qoç na dalin ashtu pa menduar, po nuk është e mirë, edhe e rëndësishme është që ti t'ja kuptosh këtë gjë vetes edhe të punosh, si për çdo gjë tjetër në jetë. Do të thënë, dakord të bësh një gabim dhe nuk ka asnjë problem të bësh një gabim sado që mund të jetë bërë dhe në ekran. Me këtë do zgjidhsh më shumë Ori. Me aq sa i ke ndjekur. Ose që thjesht do kishe kontakt. Unë sherret nuk i kam të kollajta se e di që mund ta kaloj masën për shkak të nervit tim. E kuptoj, po që do e evitoje. Të tërhiqem. Për shembull, me cilin grup nuk s'do kishe shumë. Unë nuk e kam ndjekur deri në pikën sa ti kuptoja grupet tamam, se më duket sikur sado që bëjnë grupe prapë edhe. Po, janë grupe mes grupesh. Sa bukur e thash Artim. Po i qëndron shumë situatës. Nuk e di, mund kisha debatuar me Fifin, që duket sikur me thënë taj momenti mishit njërë. Që ishte shumë i bukur me thënë drejtën dhe originale, dhe unë absolutisht që votoj gjithmonë pro originalitetit, si do që tjetë dhe sa do që të ketë reagime cilat nuk i përqafoj si në rastin e Semit. Po publiku edhe njerëzit në shtëpi, si do që tjesh nëse je original dhe je vërtet, ata nuk do të gjykojnë edhe nuk do të kryzojnë në një farë mënyrë. Kështu që në të mirë, në të keq të paktën vërtetësia dhe originalitetin a shpëton. Po që do një shërt lezetshëm. Po mirë, po ose do shkrat e dhoma rrëfime, do merr astekun.
Bëja gjithë skenarjot atë. Ata do t'i jaj busqeshër. Kalojmë pak në publicitet. Publicitet sepse do kthehemi një super temë pastaj. Shumë interesante bashkë. Interesante.